Kur në ndajnë pak më shumë se një vit nga mbajtja e zgjedhjeve vendore, dega e Partisë Socialiste në Kukës është futur në një përplasje të fortë. Shkak është bërë një mbledhje kryesie e socialistëve zhvilluar më 17 janar të këtij viti, ku është vendosur që të largohet Mimi Kodheli si e deleguar për qarkun e Kukësit dhe në vend të saj të komandohet Safet Gjici. Ky vendim i kryesisë ka shkaktuar reagimin e socialistëve të bazës, duke ngjallur klanet kundërshtare. Në një deklaratë shpërndar për mediat KTTH-n, një grup antarësh të kryesisë së PS-së së Kukësit thonë se e kundërshtojnë zëvendësimin e Kodhelit me Gjicin. Shkarkimi i zonjës Mimi Kodheli si e deleguar për qarkun tonë është i padrejtë, pasi ajo përfaqëson në kuvend votuesit e Partisë Socialiste së qarkut të Kukësit. Personi i ngarkuar si i deleguar për qarkun Kukës, Safet Gjici, është në kundërshtim me statutin e Partisë Socialiste dhe nuk përfaqëson interesat e socialistëve të Kukësit, as të votuesve të Partisë Socialiste, pasi me veprime dhe mosveprimet e tij e ka dëshmuar këtë. Në këtë mënyrë, problemet tona të premtuar për zgjidhje jo vetëm që nuk filluan të zgjidhen, por me një revansh të më të shtuar u agravuan duke shkelur rënë të drejtat e socialistëve. Akuzat bëhen edhe më të forta ndaj Gjicit. Partia Socialiste e Kukësit është marrë pe nga një grush njerëzish që po e trajtojnë si shoqëri private, në shkelje të dispozitave statutore nga ky grush njerëzish në mënyrë të përsëritur. Ky grup socialistë thotë se ka nisur edhe një grev urie në mënyrë që të tërheqin vëmendjen e kryeministrit Edi Rama. Zëra në Kukës thonë prej disa kohësh se Safet Gjici ka nisur me dorë të fortë, duke bërë lëvizje në administratën lokale. Të njëjtat burime shtuan se emri Gjicit përmendet si kandidat për kryetar bashkie në zgjedhjet e ardhshme. Ky i fundit është parë sot në kryesinë e kuvendit në zyrën e grupit parlamentar socialist, ku sipas burimeve ka deklaruar se nuk ka pasur asnjë konflikt me Mimi Kodhelin.